Qasin që hapëm dyert, u përpoqëm vetëm të shkëlqenim. Filluam olimpiadën kombëtare të matematikës e të formimit të përgjithshëm dhe nuk u ndalëm, derisa u bëm pjesë e komunitetit global të shkollave të Cambridge-it me programe dhe kualifikime të Cambridge International Examinations, lider botëror në ofrimin e programeve mosimore për moshat 5 deri 19 vjeç. Nxitoni të regjistroheni tek Udha e Shkronjave, Cambridge International School, organizatore e olimpiadës kombëtare.